Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këtë çaste që të lutim së bashku Mretëreshën e Qiellit, si dhe Orën e Mesme. Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Mretëreshë e Qiellit, gëzohu, aleluja. Si ai që meritove për ta bartur, aleluja. Unë gjallë si pa ti thënë, aleluja. Lute për ne hyin, aleluja. Gëzohu e galdo Virgjër Mari, aleluja. Zoti unë gjallë me të vërtet, aleluja. Të lutemi. O Zot, që në përngjalljen e birit tënd Jezu Krishtit, u dënjove e ta ngushëllosh botën, bëj që në përnënën e ti, Virgjën Mari, të fitojmë ngushëllimet e jetës së amshuar, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, Ati ynë që je në qiell, u shetroft emrët, ardhë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne i fajtore tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jem mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të në Jezusi. Shenjtja Marinë në i hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Jepua o Zot pushimin e pasosur, dhe ish ndri drita e pambaruar, pushofshi në pace. Amen. Engjëli Zotit, që je rojtarim, pasi hyje për më shirë të vetë, më kalën në mbrojtjen të ndë, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, tani po vazhdojmë me Orën e Mesme. Sot është shtunë dhe jemi në javën e tretë të kohës së Pashkëve. Psalmet i marrim nga java e tretë e psalterit. O hyj më eja në ndim, o Zot shpejto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës 6. Eni o ju sklever që luteni, me mendje e gojë madhëroni emrin e lumë të hyjit, me këngë lavde të denja. Sepse kjo është koha kur me vendim të padrejt, i adorzoj vdekje së njerëzve, gjykatësin e të gjithë shekujve. E shtyrë nga dashuria, nga frika e drejtën nështruar, kundër të gjitha sulmeve që në shtije armiku i egër. Të vetmin Zot të adhurojmë, hyjin atë birin e ti, së bashku me shpirtin e shenjt, një Zot të vetëm në trini. Amen. Antifona e orës 6. Aleluja, aleluja, aleluja. Psalmi 119, pjesa e 16. Veprova me drejtësi e me të drejtë, mos më dorëzo të shpifësit e mi. Hyrë dorëzan për të mirën e shërptorit tëndë, që të mos më shpifen krenarët. Sytë po më shterën prej dëshirës së shëlbimit tëndë, dhe të fjallës e drejtësi sate. Bëj me shërptorin tëndë si pas dashuris sate, dhe mi mëso regulorët e tua. Unë jam shërbëtori ytë, me jep kuptim t'i njohë dëshmit e tua. Koha është të dëftohesh o Zotë, se e prishën ligjin tëndë. O, sa i dua urdhërimet e tua, më te e përsarin, sigurin e qmushëm. Ndërgutin baj urdhërimet e tua të gjitha, e urej qdo udhë gënjeshtra.
lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 34. Zoti është shpëtimi i të drejtve. Për herë do ta bekoj Zotin, në gojën time për herë lavdi i ti. Shpirti i mburret në Zotin, le të dëgjojnë të përvujtët e le të gëzohen. Bashkë me mua jepni lavdi Zotit, le ta lartësojmë së bashku emrin e ti. E kërkova Zotin ai më dëgjoj, edhe më shliroj nga çdo frikë që pata. Shikojeni atë e do të ndriçoheni, fytyra juaj nuk do të turprohet. Ja ky skamnore thiri në ndim e Zoti e dëgjoj, dhe shpëtoj nga të gjitha vuajtjet e ti. Engjëlli i Zotit i ngre llogore rreth atyre, që kanë frikë dhe i shpëton. Sprovoni e shihni sa i mirë është Zoti, i lumi ai që shpreson në të. Nderojeni Zotin ju shenjtrit e ti, su mungon gjë atyre që e druajnë. Pasani këtu varfruan dhe patënuri, ata që kërkojnë Zotin do të kenë çdo të mirë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Pjesa e dytë e psalmit. E jani obi e më dëgjoni, do t'ju amësoj frikën e Zotit. A e dëshiron jetën o njeri? A dëshiron ditë shumëta për të gëzuar të mirat? Rrudhë gjuhën tënde prej së keqes, gojën tënde prej fjaleve gënjeshtare, ik prej së keqes e bëj të mirën, e kërkoj e paqen e ndiqatë. Sytë e Zotit këqyrin të drejtët, veshët e ti u adëgjojnë ofshamat, fytyra e Zotit është kundër keqbërzve, për ta zhdukur prej dhejut kujtimin e tyre. Klithin të drejtët Zoti dëgjon, i liron prej gjitha vështirësive të tyre. Zoti është në gjatë atyre që pëndohen me zemër, i shpëton shpirt për grirët. Sa do të vështira të keti drejti, prej të gjithave do të shpëtoj Zoti. Zoti i ruan e ishtrat e tyre, as një prej tyre nuk do të thyhet. E keqjave do t'a vras bakeqin, e do t'a paguaj ata që urrejnë të drejtin. Zoti e shpaguan shpirtin e shëptorve të vetë, nuk do të ndëshkohen ata që shpresojnë në të. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Leximi i shkurtër. Letra e parë drejtuar Korintasve. Kapitulli 15, rreshtat 20-22. Krishti u ngjall prej të vdekurve. Ai është fryti i parë të vdekurve. E kështu pra, nëpër një njeri erdhi vdekja. Përsëri nëpër një njeri vjen ngjallja prej së vdekurit. Dhe sikurse në Adamin vdesin të gjithë njerëzit, ashtu nëpër Krishtin të gjithë njerëzit do ta rifitojnë jetën. Nxënësit e panë Zotrin, aleluja. Dhe umbushën plot me gëzim, aleluja. Të lutemi. O hy, ti për të rinë me anë të pagëzimit ata që besojnë në ty, ruaje në ta jetën e re në Krishtin, që të mund të ngadhnjejnë mbi çdo sulm të së keqes, e ta ruajnë besnikrisht dhuratën e dashurisë sate në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.